Έλα κοντά μου να δεις τον ουρανό απ' τη μεριά μου. Έλα κοντά μου, καλιά μου να σε είχα όλη νύχτα. Σ' αγαπώ, αυτό είναι το θέμα. And in the bad times I fear myself. Estetike, fillerat e buzëve i gjeni të gjitha te klinika TDA, Tirana Dental Aesthetic. Për më shumë informacion, kontaktoni në 069 956 22 55. Water Boutique, me showroomin më të madh në Ballkan për filtra uji, sjell në Shqipëri gigantët gjermano-austriak BWT, numër 1 në botë për trajtimin e ujit. Të gjitha produktet BWT janë të certifikuara për cilësi dhe garanci të gjitha standardeve botërore, me laborator të teknologjisë së fundit, me përvojë në sektorin e ujit.